Vështirësit në jetën e saj filluan qysh në moshën 16 vjeqe, atëherë kur Shefkije Draga u bënuse në fshatin Runik. Me gjithë se për të, ajo kom betet më e mira që ka jetuar. E, mi u kaldu këty në tre jau tash, qëfar jetë e kem pos në atëherë. Pro, me ma vonë me kushe diso nuk e gjbëj. Se man begeni e këma tjetë atëherë, me shumë vujtje që kem bo, se sët me gjithë kitë se fo. Se sët që i ka jeme, u hup dashnia, u hup morja. E këty në herë kena punu, për hotërt nënset, bobse, për hotërt burrit, më smja morë ftyrën, më smja kuqë burrën e. Nënë se jo morë 16 vjeqore. Qysh ja dole? 17 vjeç kum lindi un bono. Ballohi mirë. Mirë, ju mor dhe kum pos pakit, burrën dy vje rrin. Pasoni kum pos gjith, kur për pasoni s'kum jek. Me punu kem punu, gjith kur që den që pa punu, pasoni s'ko. Veteri thmi edhe thmi 17 vjeqore mbu me thmi. Edhe plus kur u buna me thmi, vojze këm mas pare në thmi, më se ke vjehra më se përkën se mësuhet të një sko kur që përkun. Ajo qika kojke edhe në kojsha. Me përkun vike morë për vjehre, se më kërso vjehra më se përkën. Jeta e saj filloj të marë kaje tjetër pasi u bënën. Zonjës Shefkije ndër vite i vdicin 4 fëmijë. Po, mire lëmë për dëti, nënë thmi këmë posë, kotër më kanë dhekë, pensi këmë. Maj por e këmë djollë më ka dhekë 3 mëshë. Të një dyti më ka dhekë një cikë 2 vjeqë. E treta cikë më ka dhekë 6 javë. Që 2 vjetë më ka dhikë një gjorë 59 vjetë. Dhimbje e madhe ishte kur për njërin prej fëmijeve, të cilën tashmë e kishte varosur, kishin ardhur të uronin për lindjen e ti. Ndjeti që e qika 6 jofsh, i roku i like që i thej shumë atër. Edhe usë mu, edhe ndeqë. Tash, kur ndeqë qika, burin se po ta në shpe. Vjerën, ja. I thira dhe këjshi me ma vërës. E ku mora tavlin e havoles, e ku më pështjel qiken e ku më bo qefe. E ku më shtin dhe pa burë pa kërkan. Këjshia ma kanë shtin dhe. Edhe ta më në vërës a qiken, një njëri për më fretë të dyrtë. Kur dyrla, sa vëllojt ka botë fola në una jëte, ne stravina me ta bo qiken për hajrë, që më ka lindë. Ta që atër telefona s'ka posë, burën se po ta aty. Ja buna vete, thash hajtë mëre. Thash ham vinë me më thonë për hajrë dhe më thonë zëtje të loshënër që t'ka dikë. Edhe u qyva i priva dy pula, e të dhuva të petë, e ziva të mlerez, e u përgadita me orë grote gjinis, tash me ma bo për hajrë, dikur që thë të pëqinës, dikur gjinis, me orë me ma bo për hajrë qiken. Aty në shuë që i thira, thash më zgabon e mi u kalzu, e më radjepin e quva në sëbë, e më lyva mirë, ja aty kur rishin grotë, për në dhëmë te. Edhe më lyva mirë dhe që kalzu vajqë. Aty dhe grotëria nëmëse, shkëshin në ndrajshin. Kërkuj një këjla me shplu djepin. Ma bëshin apo të konë qika, se isha ja, është e urt, hesh nuk njët. Kër e krytëm krejt, ja bunë në mem, që në grodollëm për jashtë, kishë shefa e me po pasonije, senë. Një gru sa ju, ja Allah mund. Sa letë në e bje qike, në e qesëm që aty të fola,
atëherë të folë e në konë nësa për një porqerov, nësa në petla. Unë e thash ku notës, thash që tash kaldhe ju e te, unë dhe më dollë për jashtë. Edhe ju kaldhe e ku nota, ja u shnysh e krytë. Kure qili dhire në himran aty të kojtë edhe të i regojnë, që shna ka onë kërkuj me shplu djepin me këqyrë. Për mësë me mërdit që atë familje me kryja si unë në qishinor të aman për më ma bon për hajë. Të një në fund t'ju kalë dhuva, hamë mas në shkryte dhe për hajë më bon. Në kuku në ronë. Se i kumë posë këj shite mirë, e jë në orë ma kanë vërës qikën e. I kumë posë grotë e gjinistë mira, nën vita e norë më ma bo qikën për hajë. Ajo ku një farë knaqësi, e farë shprese, e farë që është të qika jam, që të puni kemë bo për hotër të prindve. Për të mos u mjaftuar me kaq, me kalimin e kohës, Shefkije Draga i njëta e goditi sërish. Po, qërë të ashtë kërë më ka dikë që kërë djoli 59 vjeqë. Kjo ku në shumeron. Për një urë dikë për i frokëti. 59 vjetë ka rënu, a i në punë së shku, pa më thonë non vitën e mira, së ro, pa më thonë oj non notën e mirë. Po du me thonë, qa që na konë të lidhën, po për e një e murë, a petë e lempi për e një, ndishë për e gjili, pa morë, pa bele, pa kërgjë, tonë kim me dikë, u dufë mu pajtu me ro ka dilë. Edhe me lafmin burra, qështë. E pëthyëshme për balë të gjitha sfidave, ajo vazhdon të jeto jetën me vullnet, gjithmon duke i kujtuar momentet e mira. Kreqat e ujtë që i kom posë nuk e ndrë, se na kom me neri, na kom me sëzdo, i e gëzu me torë dikësh, i e gëzu me shku dikën, sa që i ka ja me një sëks, me je pëndikon kërë shkajsh, veç këqyrin apo qyësh, me dhënë viti vullnet. Pesë operacione e këmë bon. Kur kush për krohi, së më ka kopë kërë ndolë për spitali. E këmë lënë së mujnë në spital. Se këqyre jetë anë e shkurt. Pasonia nuk o kërë gjë. Këshirë në mirë, kush dënë, kush desi, fukarenja, si pasoniku, me veti që së po morë. Onë shka onështë me posë në erë, me posë sajgi, me ju dhim dikuj kur dekshë, e mësë me thonë abrë shëqyrë që u jikë.